A shtëpia mia? Po. Apo të pëlqen? Po. Çka kishe pas më thonë aty në gjagjëve që kanë një? Të pas më ka thënë që shkom mas. Kalimi deri. Lëgzimi. ليس رضا كالدنيا بابا يشتفكارا هربا هنگر هربا بي مشكاي موك يا Sot nga Shkupi, ishim para dy muje të familja e Elmazit. Situata e tij na emocionoi të gjithëve. Ngjarje prekse. I ndarë nga fëmijët për 2 vjet, nga pamundësia që të kenë një strehim të arrijnë gjithë së bashku. Para 2 muje situata e tyre ishte kështu. Do të nisë ndërtimi i shtëpisë juaj. Sot është bajram për mene. Inshallah gjithmonë bajram e kemi. Sot, jetimat e Ballkanit kanë ardhur për ta gëzuar familjen e Elmazit, familje 5 antarëshe. Po bëhen bashk baba me familjen, fëmijët e tij. E gëzofshi. Faleminderit shumë. Faleminderit. Që jepim qelsat e shtëpisë re, po inaugurohet shtëpia tyre e re. Falënderit gjitha bizneseve këtu në Shkup që kanë marrë pjesë për ta ndihmuar familjen e Elmazit. Faleminderit gjithë juve bamirës. Gëzim për ne, gëzim për familjen e Elmazit. Po shkojmë ta marrim familjen, t'i bëjmë bashkë edhe po i çojmë në shtëpinë e re. Bamirës, Zoti ju shpërblet gjithëve. A do mësafir? Hajde buro. A je qëshje si? Mirë të si, e jeni mirë. Qëshje? A je mirë? Mashallah. Qëshje? A jeni mirë? Qëshje një a jeni mirë? A jeni gati ajo? Hajde besim. Hajde. A shkojmë? Hajde. Oh, mashallah. Mashallah shumë mirë u bërë. Mirë, ha? Mashallah, zotin, të cikum paramendo që dhe qështu. Atëherë Elmaz, në emër të krejt atyne që kanë dhonë, kanë ndihmu për me bo këtë shtëpi, në emër të emër dhe stafit që drejtoj, t'i jap qelsat, e shtëpisë re, e gëzofshi. Zoti është për blef kjedi, Faleminderit, e gëzofshi. Me të mirë, ata. Qile derën bën bismillah, hini me kom djath, Zoti u dhasht marën. Haj. Shumë mirë, valla, se kom paramendo që shpia dhe qasë shumë mirë, e ka zotin. Elhamdulillah. Aja është një kujtim, Mashallah. A ulemi? inshallah, zoti është për blef, me pire, inshallah, dhe ti, familjen të përgjit. Jemi në familjen e Elmazit në shtëpinë e re. Familje që na pat emocionu me kushtet që e gjetëm para 2 muaj. Po ja që sot, familja po hynë në shtëpinë e re, e gëzofshin. Neve do ju jepim pamje të kësaj shtëpie, po dëgjojmë 2-3 fjalë nga Elmazi, pastaj nga bashkëshortja e tij. Elmaz, çfarë ndjenje ke sot ti duke pas parasysh se hinë në shtëpinë e re? Jo, jam i kënaqur vallaj shumë.
Në thash se kom paramendu që shtëpia që të lejt. Qash? E heshme. Se kom paramendu me të ka zëtë, pasha zotë. Kena Jam e 2 knaqur vjet shumë. I danë largë fëmijëve, Po. na që s'kan pas ku me nej. Po, Nga sot do t'jeni këtë bashkë. inshallah, amin me izën e zotit. Kisë me episodit valla jemi bashkit. Elhamdulillah, zoja Elmazit. Si non ke jetu largë bashkëshortit me fëmijët e tu. Po, edhe më thonë, Sot jeni në shtëpinë e juj. Çfarë ndjenja ke? si non jam shumë e knaqë, elhamdulillah fëmija I ka mirë, bashkëshortin e ka mirë në shërahat, me shpion bë, janë bë bashkë, dhe më thonë, fëmija, baba, Qa kishe pas me ju thonë atyne që ju kanë ndimu? kisha pas me thonë, gjenet, Allah isha ishë problem, të mira. Allah I dhe ty që përbleft, familjen tonë, dhe shkëlqimin Allah isha ishë përbleft, se edhe ki në kanë ndimu shumë. Ti në ma gjenetin e ka, dhe me thonë dirë qeli ka. Kush ka ndimu, Allah isha ishë përbleft, me tanat mirat, me familje, me fëmi, me bereqet, me këtë mirë në dënja, se kjo është kësim për fëmijët e mi. Se 2 vjet, shko, hajde, shife pak, shifi fëmija pak është vështirë për në mund. Si non. Po dhe për fëmija kam pas vështirë. Se që ka ndosh me pas edhe kam pa. Se s'kemi pas më hecë të nartë të poshtë. Kjo është dhe me thonë për mu një fantazi. Edhe mashallah shtëpia është bërë edhe me gjonat mira, me mobilet mira. Shumë është e mirë. Allah I të rujt ty, e vladia ti rujt, familjen, dashamirët, këtë ata që kanë ndimu, Allah inshallah gjenet, si në këtë dunja, si në dunja. Listën me emrat të donatorëve do e japëm në publikimin e fotografive si dhe kostën përfundimtare të kësaj shtëpie. Për jetimet e Ballkanit është shtëpia e parë në qytetin e Shkupit, ku shpresojmë që e ka kamën e mirë dhe do t'ju gjindemi çdo nevojtari. Unë, Halil Kastrati, falenderoj gjithë bamirësit, është dash vetëm 5-6 orë me arrit shumë për të bo kjo shtëpi, nëse ju kujtohet video që ka qenë para 2 muajve. Falenderoj çdo kënd që ka dhënë qoftë edhe një cent, po dhe ata të cilës kanë pas mundësi me dhënë, por kur e kanë pa videon e emocionu dhe kanë lutë Zotin që kjo familje sa më shpejt të sistemohet. Një falendrim të veçantë përfaqësuesit tonë këtu në Shkup, shkëlqimit I cili ka hecë organizimin e kësaj pune për këtë shtëpi për familjen e Elmazit. Atëherë nuk ngelet gjë tjetër përveç se t'ju falenderoj dhe ta lut Allahun xhaleshanu t'ju shpërblen me gjitha të mirat. Unë Halil Kastrati, stafi Jetimat e Ballkanit, shihemi të premten e ardhshme në gëzimin e familjes tjetër. Zoti ju shpërbleft o bamirës. Egzofshi. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Egzofshi. Faleminderit shumë edhe një piti. Që hajde këmena. Egzofshi. Egzofshi. Rritën fëmijës s'nëse mirë. Ej, që shki emrin ti? Edin, Edin, a e gëzu? po, A është shtëpia mirë? po, Apo të pëlqen? po. Që kishe pas me thonë aty në gjagjëve që kanë një mu? Të bas, mi ka zë që shkam bazë. Faleminderit. Pse po këllëm? Lëtë gëzimi. Sigurisht. Ku do hajde së hajde. S'ka. Hajde. E ti emri jotë? Enis. Enis? E ti a kime thonë e sen? Ha? A du të me thonë faleminderit o gjatë që të kanë një mu? Faleminderit të që su. Elhamdulillah, lot gëzimi, u bashkun familja edhe une e lusë Zotin që ju të bohi të animoni dikën tjetër. Amin inshallah.
Tash e dini rëndësinë se shka do me thonë ju nimu dikush. Inshallah Zoti ju bjen juve me nimu ju dikon. Veç e gëzofsi shpinë, dëgjofshin fjalë të mira për juve edhe dëgjofshin mirë. Na shihemi inshallah.